Partia Demokratike depoziton në kuvend projekt ligjin për vettingun në politik. Kryeministri Rama shprehet i gatshëm për ta diskutuar me opozitën, por Basha i kërkon ta votojë mazhorancës pa e shqyrtuar draftin më parë. Dështon në takimi Thaçi-Vučić në Bruksel. Dy presidentët u takuan veçmas me shefen për politikë të jashtme Federica Mogherini. Thaçi deklaron se dialogu po bëhet gjithnjë më i vështirë dhe ndasitë më të thella. Dhjetë persona shoqërohen në polici për vrasjen misterioze të 43 vjeçarit Alket Muho. Babai i tij rrëfen se i biri u qellua nga dy armë të ndryshme, por thot se nuk është në dijeni që ai të ketë qenë informator i policisë. Presidenti Donald Trump akuzon rrjetin televiziv CNN dhe gazetën New York Times për tradhti kombëtare. Ai mohon që brenda shtëpisë së bardhë ketë një grup rezistence të heshtur, siç pretendon gazeta që i referohet në zyrtarit të administratës. Shqipëria përballet sonte me Izraelin në ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve. 670 forcat policisë dhe forcat shumta të antiterrorit janë angazhuar për të garantuar sigurinë në qytetin e Elbasanit, ku do të zhvillohet edhe takimi. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Kryeministri Edi Rama shprehet i gatshëm që të votojë një ligj i cili do të bënte vettingun e politikanëve, por me kushtin që të mos preket ai në sistemin e drejtësisë. Në mbledhjen e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, kryeministri Rama është përgjigjur akuzave të opozitës mbi kriminalitetin, por nuk ka kursyer edhe kritikat për përfaqësuesit e socialistëve në qeveri, parlament dhe pushtetin lokal. Vetting për politikanët po, por zbatimi i vettingut në sistemin e drejtësisë nuk preket. Kryeministri Edi Rama përpara Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste i kthen përgjigje idesë së kreut të opozitës dhe thotë se është i gatshëm që ky proces të nisë nga ai vet, por më parë të ulen me Lulzim Bashën për të përcaktuar filtrat dhe strukturat që do ta drejtojnë këtë proces. Proceset janë mbyllur me raporte mjekësore për arsye se ka pas drejtësi. Një drejtësi e çliruar nga kthetrat e politikanëve është autoriteti që bën vettingun. Spaku me radhë, ato bëjnë vettingun për politikanët. Megjithatë, çdo instrument që bën transparencë për mua, personalisht parin, për gruan time, për tendrat e baxhanakut tim, është një instrument që mund na vlej. Unë e bindur që edhe këtu në të sallë mund të ketë shumë njerëz që mendojnë që baxhanaku im ka marrë vërtet 15 milionë euro tender. Si sqarohet kjo tani? Duke shkruar komunikata çdo orë për të gjithë llojet e gomarllëqeve dhe palokllëqeve që nxjerr nga goja Partia Demokratike ose çizmja e Partisë Demokratike. Unë, presidenti i Republikës, kryetari i opozitës, Kunati kryetari i opozitës, vjera ime, kryeministrat e mbarshëm, fëmijët e tyre. Unë jam gati. Gjithë çështja është, po mos jetë e lidhur me reformën drejtësi, që të kthejmë mbrapsht reformën drejtësi. Të ulemi, ta diskutojmë, të gjejmë mekanizmin, se s'besoj se propozimi është që një komision bipartizan të merret me këtë punë. Të ulemi me Lulin, ai do thotë nuk ulem se kështu e kemi atë, fillon me nuk ulem, s'ka problem, unë do vazhdoj t'i lutem. E duke ju përgjigjur sërish opozitës për rritjen e kriminalitetit, Rama flet me shifra krahasuese për të rrëzuar akuzat se pasiguria dhe krimi janë rritur në qeverisjen e tij. Në periudhën maj-gusht 2010 ka pasur 45 vrasje, 45 këtë vit, maj-gusht ka 13. Ky është realiteti. S'është as për t'i thënë e keni ju fajin, as ky është realiteti. Po ne ç'do të bëjmë? Të vëmë një vit kuqe në çdo qytet për gjithë rrugeçrit, se këtu edhe flitet banda, po këtu kemi të bëjmë në fakt me rrugeçër. Rama komunikoi vendimin e përjashtimit nga grupi parlamentar të Partisë Socialiste të deputetit të Kurbinit Gjetan Gjetani, i cili në rrjetet sociale e cilëson situatën e kriminalitetit në këtë zonë si të papranueshme. Ai bën përgjegjës drejtuesit e policisë së këtij qarku, por Edi Rama zbulon se arsyet e këtij sulmi ndaj policisë nuk lidhen me shqetësimin për pasigurinë. Një deputet që nuk ka bërë asnjë punë tjetër, përveç se ka shantazhuar dhe ka bërë presion mbi çdo që ka mundur për të marrë vende pune dhe që kërkonte ekskluzivitet edhe për të vënë shefa policie në Kurbin,
ai nuk mund të jetë deputet i Partisë Socialiste. Përjashtim lajmëron dhe për krerët e degëve të Partisë Socialiste, që sipas tij janë kthyer në sekser për emërime në administrat. Kjo është e patolerueshme dhe kjo i bie ndesh betimit që unë dhe ne të gjithë kemi bërë për ta quar tepsim për skrap. Ndryshime në qeveri nuk pati siç ishte përfolur, por Edi Rama kritikoi disa nga dikasteret që sipas tij nuk janë në lartësinë e kërkuar nga ata që i votuan. E dini që sot akoma s'po japin fermerëve parat, gjithë fermerëve parat. Kush e mban përgjegjësinë për këtë? Po unë dua që ekipi drejtues i Ministrisë së Bujqësisë mos shkojnë në shtëpi, të marri rrobat dhe të iki në fshat. Ne duhet të japim përgjigje. Për shembull, po japim shembull. Shqetësimit që fluturimet për Shqipëri kushtojnë kaq shtrenjtë. Nuk mund të themi janë kompani private, duhet t'i vëmë kufirin këtyre kompanive. Më shumë vëmendje ndaj qytetarëve kërkon dhe nga krerët e bashkive, të cilët do të zbresin në bazë në një tur llogaridhënie dhe vetëm pas kësaj analize mund të pretendojnë të rikonfirmohen. Ne do të fillojmë fushatën sot. Ne nuk mundet më që listat e përfaqësuesve të këshillave bashkiak t'i bëjmë natën e fundit. T'i bëjmë sipas shefit dhe t'ia faturojmë Partisë Socialiste. Një tjetër fushat do të jetë ajo për të antarësuar brenda vitit 30.000 antarë të rinj, ndërsa ministrat do të vazhdojnë të gjithë të drejtojnë dikasteret që ju janë besuar, ndryshimet e vetme ishin ato në sekretariatin e Partisë Socialiste. Lulzim Basha ndërkohë thotë se një takim me kryeministrin Edi Rama nuk është i nevojshëm, pasi ligji për vetingun e politikanëve është gati për votim. Kreu Demokratëve ka sqaruar se mos pjesëmarrja e opozitës në seancat plenare nuk do të thotë bojkotimi i kuvendit. Demokratët depozituan në kuvend nismën për ndryshime kushtetuese që i hap rrugë vetingut në radhët e politikës. Lulzim Basha si propozues i këtij amendimi foli për domosdoshmërinë e shkëputjeve të lidhjeve që ai thotë se qeveria ka me krimin, por nuk pranoi të negociojë me kundërshtarin e tij politik për ndryshimet kushtetuese, duke i kërkuar Ramës të ngrijë vetëm kartonat në parlament. Ky ligj është negociuar një herë, sepse është ligji identik me atë të gjyqtarëve dhe prokurorëve që është miratuar me konsensus me 140 vota. Nuk ka mbetur asgjë për tu negociuar. Kjo ose votohet, ose rrëzohet. Ne do e votojmë pro. Ramën pyetini nëse do e votoj pro apo jo. Që situata në vend të ndryshojë, Basha nuk mjaftohet vetëm me vetingun. Një aksion i fuqishëm politik dhe një aksion i fuqishëm popullor janë të domosdoshëm për një përballje dhe fitore të shoqërisë mbi krimin e lidhur me politikën dhe pushtetin e bërnjish me krimin. Demokratët nuk kanë një vendim për bojkotin e kuvendit, pavarësisht se në 2 seancat e para për këtë sesion refuzuan të merrnin pjesë në parlament, duke e quajtur strofull të krimit. Opozita, brenda 5 ditësh nga nisja e sesionit, ka çuar ligjin në parlament. Nuk duam ta bojkotojmë kuvendin, duam ta pastrojmë kuvendin menjëherë. Por çfarë parashikon nisma e depozituar në kuvend nga demokratët? Veting të politikanëve të lidhur me krimin dhe ndërprerje të menjëhershme të mandatit të zgjedhurve, qofshin këta deputet apo kryetar bashkish. Subjekti i këtij ligji do të jenë kryeministri, ministra, deputetët, si dhe të zgjedhurit lokal. Mandati i funksionarëve të zgjedhur apo emëruar në organet kushtetuese dhe ato të krijuara me ligj përfundon nëse konstatohet që janë të përfshirë në rrethin e subjekteve që kanë kontakte me persona në krimin e organizuar. Për nismën e opozitës që politikat kalojnë në veting është pyetur edhe presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta. Ai tha se rëndësishme është që palët të bashkëpunojnë për integrimin e vendit dhe tha se çdo vendim i parlamentit, përfshirë edhe ai për ligjin e teatrit kombëtar, të jetë në përputhje me standardet europiane. Propozimin e Lulzim Bashës për veting të politikës, presidenti Ilir Meta nuk pranon ta komentojë, por shpreson që palët të gjejnë gjuhën e përbashkët për ato sfida që do të mundësojnë çeljen vitin e ardhshëm të negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Nuk kam asnjë koment për këto iniciativa, por shpresoj në një bashkëpunim dhe në një lexim të përbashkët atyre sfidave me të cilat duhet të përballohet politika shqiptare në mënyrë të bashkuar për të garantuar pikërisht çeljen e negociatave për antarësim vitin e ardhshëm. I pyetur për shtyrjen nga kuvendi të dekretit për ligjin e teatrit, presidenti thotë se çdo vendim i parlamentit duhet të jetë në përputhje me standardet europiane. Kuvendi është sovran për të vendosur mbas të procedurave përgjithësive të veta dhe unë s'kam asnjë koment për këtë çështje.
Kreu i shtetit i bëri këto deklarata pas bashkimit me punonjësit e shërbimit zjarfikës në Tiranë që u bën pjesë e fushatës për dhurimin e gjakut. Presidentët Thaçi e Vučić nuk arritën të çelin dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Takimi i mbajtur në Bruksel dhe i ndërmjetësuar nga shefja për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini dështoi pasi pala serbe refuzoi tryezën tripalçe. U takuan secili më vete me shefin e diplomacisë europiane Federica Mogherini që ndërmjetëson dialogun mes presidentëve të Kosovës dhe Serbisë. Por Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić nuk u ulën në një tryezë të përbashkët në Bruksel. Kjo pasi dallimet mes dy palëve për marrëveshjen e normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve janë të thella. Megjithatë, sipas presidentit Thaçi, ka një pajtim mes tij dhe presidentit Vučić për të evituar ballafaqime në distancë dhe për të shqyrtuar ato ballë për ballë me mirëkuptimin e delegacioneve dhe lehtësimin e Bashkimit Evropian. Çdo takim që po ndodh, po kuptohet gjithnjë më tepër se vështirësitë vetëm sapo rriten për arritjen e marrëveshjes mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Ato shfaqje të dallimeve të mëdha kanë ndikuar që të jemi në këtë fazë të reflektimit për vazhdimin e metudjeshëm. Shefi i zyrës për Kosovën Marko Gjurić, pjesë e ekipit negociator serb, e konsideroi të papranueshme deklaratën e Thaçit, se nuk do të pranojë asgjë tjetër në dialog veç bashkangjitjes së luginës së Preshevës në territorin e Kosovës. Po kvarenosti. E pat se çfarë bëri mbrëm Thaçi kur tregoi se si do të flas për Medvegjen, Preshevën dhe Bujanovcin, duke na parashtruar për diskutim kërkesën për një territor më të madh se Kosova në jug të vendit tonë. Ndërkohë, përfaqësuesja e lartë e politikës së jashtme dhe sigurisë së Bashkimit Evropian Federica Mogherini është shprehur në rrjetin social Twitter se beson në angazhimin e plotë të dy presidentëve për të vazhduar punën për të arritur një marrëveshje të detyrueshme ligjore. Ajo ka komunikuar gjithashtu se dialogu tjetër i nivelit të lartë do të bëhet më vonë këtë muaj. Në emisionin Opinion, Hashim Thaçi dha detaje mbi idenë e tij të korrigjimit kufive me Serbinë. Ai zbuloi gjithashtu se nuk ka një draft të paraprak të marrëveshjes finale me Serbinë, por tha se nëse ajo arrihet, do të hidhet në referendum. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi sqaroi nga studio e emisionit Opinion në televizionin Klan se me Serbinë nuk është diskutuar në terma kryesore se çfarë do të përmbajë një marrëveshje e mundshme mes dy vendeve. Nuk ka terma konkret të marrëveshjes. Kemi zhvilluar 2 takime në Bruksel, as që është diskutuar në terma konkret apo në diçka të shkruar, apo në tavolinë. Kreu i shtetit kosovar mohoi kategorikisht idenë e shkëmbimit të territoreve apo ndarjen e Kosovës, por vetëm bashkangjitjen e luginës së Preshevës. Nuk ka ndarje, nuk ka shkëmbim, nuk do të ketë Republika Srpska. Do të ketë bashkangjitje të Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit. Thaçi theksoi se para finalizimit të marrëveshjes me Serbinë, do të kërkojë mendimin e qytetarëve në një referendum, ndërsa parashtroi edhe pyetjen që do të drejtohet atyre. A jeni që Kosova të ndarësohet NATO, Bashkim Evropian, OKB dhe gjithë organizatat tjera ndërkombëtare, duke respektuar marrëveshjen e arritur Kosovë-Serbi për njohje reciproke? Po, jo. Propozimin për korrigjimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë mohon ta ketë diskutuar me autoritetet shqiptare. Zoti Thaçi, a keni biseduar me autoritetet në Shqipëri? Jo. As me kryeministrin Rama? As me kryeministrin Rama. As me presidentin Meta? Me kryeministrin Meta, po, dhe ai mbështet, vazhdimisht i ka mbështet dialogun, negociatat dhe mundësinë arritjes së një marrëveshje, por konkretisht nuk kam biseduar. Thaçi nuk pranoi të flasë për përplasjet me ish kryeministrin Berisha për këtë çështje. Asnjë deklaratë ime nuk përmendet asnjë njeri me emër. Unë flas vetëm parim, princip, në ide. Duke e pranuar se negociatat me Serbinë janë tepër të vështira, presidenti kosovar garanton se marrëveshja përfundimtare do të jetë dakordsuar 100% edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Sipas tij, përveç njohjes së pavarësisë së Kosovës nga Serbia, marrëveshja do të heqë edhe veton ruse nga Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe për këtë ka marrë edhe garancinë e kryeministrit rus Dimitri Medvedev. Delegacioni serb refuzoi të takohet me atë kosovar në Bruksel duke i dhënë kështu një goditje vazhdimit të dialogut. Megjithatë, analistët thonë se mund të ketë zgjidhje të reja, ndërsa vetë Vučić pritet i drejtohet popullit sot gjatë mbrëmjes. Presidenti serb Aleksandar Vučić është kthyer për në Beograd. Në mbrëmje pritet i drejtohet kombit dhe ta bëjë të ditur vendimin e tij nëse do të shkojë apo jo në Kosovë përfundimisht. Kjo situatë ka shkaktuar dyshime edhe për sigurinë e tij.
Fillimisht u tha se problemi ishte liçeni Gazivodës dhe më pas lugina e Presheves. Optimizmi i tepruar i ka dhënë fund kuptimit të çdo tentimi perëndimor, thot Dushan Janjić i forumit për marrëdhënie ndëretnike. Kjo vë në pikpyetje dhe tentimet e Berlinit dhe të gjitha qendrave të tjera që duan Ballkanin perëndimor në BE. Po të mos ishte kështu, Mogherini nuk do të kishte një vlerësim kaq të dobët dhe ta udhëhiqte kështu dialogun. Kjo ka lejuar lojrat të traditës ballkanike, kështu konflikti i ngrirë do të vazhdojë me muaj apo dhe vite. Ai thot se vizita presidentit serb në Kosovë tani nuk ka kuptim dhe mundësia e zgjedhjeve edhe në Serbi, por edhe në Kosovë mund të duket si tema e ardhshme. Çfarë mund të tregoj Vučić tani, që është i guximshëm apo provokator? Të tregoj se në mënyrë indirekte bashkëpunon me Thaçin? Nuk e besoj. Nuk mund të shkoj dhe të mos shpalos tërë idenë pasi pritjet janë rritur. Shtypi serb thot se ende ekziston një mundësi e vogël për ta parë Vučić drejt Kosovës, por gjithçka është e paqartë. Idroseferi TV Klan, Beograd. Vion të jetë mbuluar me mister vrasja e Alex Muhos në Memalia. Deri tani janë shoqëruar 10 persona, ndërkohë që shërbimi i ankesave në Ministrinë e Brendshme pritet të verifikojë nëse punonjës të policisë kanë dekonspiruar 43 vjeçarin, i cili mendohet se ishte informator për zbulimin e parcelave me kanabis. 10 persona janë shoqëruar për vrasjen e 43 vjeçarit Alket Muho, një ditë më parë në Memaliaj. Pisa kryesore është ajo e vrasjes si bashkëpunëtor i policisë në zbulimin e parcelave të kanabisit, por nuk përjashtohen edhe konflikte të tjera. Në sitën e shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave do të kalojnë punonjësit e policisë së Memaliajt për të parë nëse ka patur komunikim me 43 vjeçarin për informacione që lidhen me kultivimin e kanabisit në këtë zonë. Babai i viktimës ka mohuar që djali i tij të ketë patur ndonjë konflikt dhe për këtë i ka bërë apel shtetit që të zbardhë ngjarjen. Ka qelluar me automatik një herë, them se ata kanë vajtur ja kanë futur te koka, aty afër. Sipas familjarëve, 43 vjeçari është qelluar me 2 armë nga një distancë e afërt. Konflikt ne nuk dim. Konflikt të hapur që të jetë kaq gjendja e rëndë. Muho u gjet i pajet nga bashkëshortja e tij në fshatin Rabie të Memaliajt dhe më pas njoftoi policinë. Hetuesit nuk kanë gjetur guzhoja në vendin e ngjarjes dhe kanë dyshime se autorët i kanë vendosur armës një rrob. Një ditë para se të ndodhte vrasja pranë fshatit Glav, policia ka sekuestruar disa parcela me kanabis, ndërsa ka vënë nën hetim 2 persona për kultivim të bimëve narkotike, por ende nuk dihet nëse ngjarjet kanë lidhje me njëra tjetrën. Marrja e një urdhri të menjëhershëm mbrojtje brenda 40 tetorëve duket se ka ardhur në ndihmë kryesisht grave dhe fëmijëve të dënuar. Historia që në sjellnim në vijim i përket një nëne të re e cila është dënuar për 18 vite me radhë në familje, por që i kishte munguar guximi për të thënë stop. Ndjekim gazetaren Brunilda Cami. Mora guximin se nuk durahim ajo. Diktatur. Shkum në komisariat në policisë, i dëshmova gjitha bujtjet që 18 vite që kanë ndodhur, të merra që kanë përjetuar me atë lloj personi. Është vetëm një nga mira historitë e trishtueshme të grave që dhunohen, por vetëm disa prej tyre marrin guximin të thonë stop. Ky nuk ishte denoncimi i parë që 35 vjeçaria bënte kundrejt bashkëshortit dhunues, por koha e gjatë që duhej për të marrë urdhrin e mbrojtjes e kthente gjithmonë pas. Kam denoncuar, po shumica e raste ka ngel thjesht si denoncim para, por mjekësore pas një gjë. Thjesht kam pa denoncim, ja tërheq direkt, luftë për ditë më keq. Por në rastin e fundit i ka ardhur në ndihmë ndryshimi i ligjit, i cili i ka siguruar një mbrojtje të menjëhershme, megjithse edhe 24 orë për të ishin shumë. Po me frikë isha gjithkohës deri që ka ardhur policia. Më ka marrë në mbrojtje. Ndryshimet në ligjin për masat ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare kanë bërë të mundur që grave të dhunuara të sigurohet mbrojtje e menjëhershme, duke përfshirë edhe fëmijët, edhe pse ato mund të mos jenë objekti dhunës. Ju sigurohet një mbrojtje e veçantë që në 48 orëshën e parë që ato kanë përjetuar një dhunë dhe e kanë denoncuar të dhunë. Gjë e cila me ligjin e vjetër kishte një afat kohor derisa të vendoste gjykata. Përgjatë 2017-s gjykata e Tiranës ka lëshuar mbi 1000 urdhër mbrojtje, ku 70% ju përkasin grave të dhunuara. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare.
Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale, në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Me anë të një letre drejtuar presidentit Ivanov, kreu shtëpisë së bardhë Donald Trump e quan historike arritjen e marrëveshjes me Greqinë për çështjen e emrit. Ai thotë se zgjidhja e këtij konflikti do t'i hapë rrugë anëtarësimit të vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Presidenti Amerikan Donald Trump shfrytëzoi letrën e urimit për ditën e pavarësisë së Maqedonisë për t'i shprehur homologun nga Shkupi Gjorge Ivanov se sa rëndësi kushtojnë Shtetet e Bashkuara marrëveshjes me Greqinë për emrin e ri të vendit. Ndër të tjera, shefi i shtëpisë së bardhë shkruan: Maqedonia duhet të jetë krenare këtë vit. Marrëveshja historike e Prespës zgjidh çështjen e të zgjatur të emrit me Greqinë dhe i hap rrugë integrimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Marrëveshja dhe anëtarësimi në NATO i Maqedonisë do të forcojë sigurinë, stabilitetin dhe prosperitetin në të gjithë rajonin. Presidenti i Maqedonas Gjorge Ivanov është kundërshtar i marrëveshjes që qeveria e këtij vendi nënshkroi në 17 qershor në Presp me Greqinë. Ai nuk ka planuar të dekretojë marrëveshjen pasi thotë se me emrin e ri Maqedonia Veriore, vendi bie në varësinë e Greqisë. Shkupin e vizitoi dhe kancelari austriak Sebastian Kurz, i cili u bëri thirrje qytetarëve të marrin pjesë masivisht në referendum si mundësia më e mirë për të vijuar rrugën e anëtarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Në shembullin e Shqipërisë, edhe Malizi ka pranuar të marrë deri në 5 emigrant nga anija italiane e shpëtimit Dicoti. Gatishmërinë e konfirmoi qeveria malazeze përmes një postimi në Twitter. Ministri i jashtëm italian Enzo Milanesi e konsideroi vendimin e Podgoricës si shenjë solidaritetit vendit ballkanik me vlerat e Bashkimit Evropian. Muajin e kaluar Shqipëria pranoi të marrë 20 nga rreth 150 refugjatët eritreas që u bllokuan për disa ditë në brigjet siciliane për shkak të konfliktit mes Romës dhe Brukselit për çështjen e emigrantëve të jashtëligjshëm. Të gjithë sekretarët e presidentit Amerikan kanë mohuar të jenë autor të editorialit të përditshmes amerikane New York Times, e cila flet për një grup rezistence brenda shtëpisë së bardhë i cili refuzon politikat e presidentit Donald Trump. Vetë ky i fundit ndërkohë ka akuzuar mediat për tradhti kombëtare. Akt tradhëtie kombëtare i ka quajtur presidenti amerikan Donald Trump editorialin e New York Timesit që thotë se brenda administratës së tij ka rezistencë të heshtur. Përpara mbështetësve në Montana, Trump akuzoi të përditshmen amerikane për shpifje që vë në rrezik sigurinë kombëtare, përderisa nuk publikon emrin e zyrtarit të lartë brenda administratës, që citohet nga New York Times. New York Timesi kurrë nuk duhet ta kishte bërë, sepse realisht çfarëdo që bëhet në mënyrë virtuale është tradhti. Kur unë të mos jem më president, me shpresën pas 6 vitesh e gjysmë, edhe New York Timesi do jetë mbyllur, edhe CNN-i do jetë mbyllur. Pas publikimit të editorialit të New York Timesit, të gjithë sekretarët e kabinetit të presidentit Trump, përfshirë edhe zëvendës presidentin Pence, e quajtën shkrimin shpifje dhe u distancuan prej tij. Kandidati për president i ekstremit të djathtë në Brazil është plagosur me thikë dhe gjithçka ka ndodhur gjatë një tubimi elektoral, ndiqni pamjet. Ky është momenti kur kandidati i ekstremit të djathtë për president të Brazilit goditet me thikë nga një person gjatë një tubimi elektoral. Jair Bolsonaro mori plagë të rënda dhe u dërgua në spital ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale. Thika i kishte prekur arterien mesentrike që komunikon drejt për drejt me zemrën. Turma mbështetësve ndaloi agresorin, një 40 vjeçar, të cilin ja dorëzuan policisë. Arsyet që e shtyn atë të ndërmerrte sulmin nuk dihen, por dyshohet se ai ka çrregullime mendore. Në Facebook postonte mesazhe konfuze kundër konspiracionit global. Bolsonaro, 55 vjeç, kryeson sondazhet me 22% të mbështetjes popullore për zgjedhjet e 7 tetorit. Kandidati i Partisë Socialiste Liberale ka shprehur hapur pikpamjet e tij raciste dhe kundër homoseksualëve. Të gjitha transmetimet televizive analoge në qarqet Tiranë-Durrës do të mbyllen më 10 shtator. Autoriteti i mediave audiovizive u ka bërë thirrje sot të gjithë subjekteve që operojnë në këto qarqe
të respektojnë afatin e përcaktuar. Mesazhi u drejtohet edhe shikuesve që të pajisen me dekoder digital toksor të tipit DVB T2 universal, ose të sigurojnë një aparat televizori që ka të inkorporuar dekoderin e këtij tipi. Në të kundërt, pas datës 10 shtator, nuk do të mund të shohin më transmetime televizive në qarqet Tiranë dhe Durrës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i ka dorëzuar çelësin e qytetit grupit Elita 5. Ata u pritën në një takim të veçantë nga kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i cili i falenderoi për frymëzimin e shumë të rinjve shqiptar. Velia i tha se Elita 5 kanë luajtur një rol të rëndësishëm në shoqërinë shqiptare, sepse kanë hapur një dritare të re. Në emër të grupit Elita 5, vokalisti Arif Zyberi falenderoi kryebashkiakun Velia për mbështetjen e organizimit të koncertit në 30 vjetorin e themelimit të grupit. Dhe me këtë lajm kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne.